një nga më të mirët e historisë së futbollit Lionel Messi, ka deklaruar zyrtarisht se botrori në Katar do të jetë i fundit i karrierës së tij. Ai nëntori do të jetë botrori 5 për Messin, teksa në 4 tentativa të mëparshme, ai nuk ka arritur të fitojë trofeun. Mundësia më e afërt për të ishte në Brazil 2014, atëherë kur Argentina humbi finalen përballë Gjermanisë. Në një moment të karrierës së tij, Messi vendosi të thotë lamtumir kombëtarës së Argentinës, por shumë shpejt ndryshoi mendje, e që atëherë ai arriti të fitojë Kupën e Amerikës, ndërsa tani ka bërë të ditur se pas botrorit të ardhshëm nuk do të luajë më në atë që cilësohet si spektakli më i madh i futbollit, po numëroi ditët deri në fillimin e Kupës së Botës. Jam pak nervos dhe do të doja që të luaj tani. Po, ky do të jetë botrori im i fundit. Unë tashmë e kam vendosur. U shpreh Messi për gazetarin Argentinas Sebastian Vignola. Edhe pse albiçelësët po luajnë shkëlqyeshëm dhe janë në një seri të gjatë për 35 ndeshësh pa humbje, Messi nuk beson se skuadra e drejtuar nga Scaloni nisën ndër favoritët për të fituar turneun që fillon pas një muaji e gjysmë në Katar. Nuk e konsideroi Argentinën favorite. Ka disa kombëtare që gjenden përpara nesh, por ne do të luftojmë kundër kujdo. Tha lojtari i Paris Saint-Germain, i cili gjatë ditëve të fundit është folur se do të veshë sërish fanelen e Barcelonës gjatë verës së ardhshme. Ndërkaq Argentina e tij do të luajë kundër Arabisë Saudite, Meksikës dhe Polonisë në fazën e grupeve të Katar 2022.